vendimi që thot zonja Balluku, ne nuk kemi detyrimin. Në momentin kur shteti shqiptar është i përfaqësuar, është verifikuar edhe tagrat që ka pasur në atë gjykim, ka bërë prapësime, ka bërë kërkesa, madje ka shkuar dhe në rishikim, duke shtrëmbëruar me dashje ligjin për t'i bërë qefin kryeministrit. Kush është shtrëmbërimi me dashje? Në vend ta shikojnë sipas ligjit që ai vendim civil po shkon drejt zhbërjes së çështjes penale, këta mbrohen me një çështje penale të zhbër për të mbyllur çështjen civile. E kemi bërë për të mbrojtur sigurinë kombëtare, tha zonja Balluku. Sigurinë kombëtare. Madje për ta mbrojtur